Rikthehemi në studio, miq të dashur, në këtë pjesë të radhës të programit tonë, ku vëmendjen e fokusin do ta kemi tek arti dhe tek një artist nga ata që ka treguar veten e ka sprovuar mik si fillim. Pastaj artist patjetër që është, është jashtëzakonisht shumë i mirë, po është mik i këtij programi. Që ka sfiduar veten vazhdimisht edhe ka sprovuar dhe vazhdimisht ka sjell art cilësore. Kemi diskutuar edhe më parë punën e tij dhe artin e tij dhe ekspozitat e tij. Por një ekspozitë radhës e sjell përsëri në studio piktorin Olsen Gripshi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. E thash me kënaqësi mik i këtij programi. Dhe unë ju falenderoj shumë që më konsideroni ta tillë. Është ndërsjell padyshim. Në fakt do doja që të kapesha pak tek ajo çfarë ju that Ariola që themi kam eksploruar apo kam tentuar që të sjell disa themi elementë të rinë në çdo ekspozitë që unë bëj. Është e vërtet, pasi edhe kjo ekspozitë është krejt e veçantë. Ajo hapet sonte, në fakt është për herë të parë që unë rrëfej diçka rreth kësaj ekspozite në emisionin tuaj dhe më vjen shumë mirë për këtë. Quhet Errësirë. Ekspozita quhet Errësirë. Pra dhe orari është ka një sinifikat, ka një vlerë të zgjedhur. Ka një vlerë deri diku, por më së tepërmi është i lidhur me një rrëfim të një familje të përsekutuar, sepse ekspozita mbahet në tunelin e Nëndeshëm, në oborrin e Muzeut Kombëtar Shtëpia Megjethe. Kështu që rrëfen një histori, rrëfen një rrugtim, rrëfen një përjetim të një familje të përsekutuar, ku publiku sot do të gjejë, themi, brezat e vjetër do të gjejnë të kaluarën, do të gjejnë një copës të jetës tyre, dhe të rinj do të shikojnë apo do të njohin nga afër atë çfarë vërtet ka ndodhur para viteve 90. Si u frymëzove për një gjë kaq të thellë? Për një tematikë kaq të fortë? Është një rrëfim deri diku dhe familjar, pasi familja ka qenë në para viteve 90 një familje përsekutuar dhe kam dashur të bëj gjithmonë diçka për të. Në ekspozitën e vitit 2016 në Galerinë Kombëtare të Arteve kam rrokur diçka me xhaxhain tim, një copës, themi, kam sjellur aty, ndërsa në këtë ekspozitë është një etër. Është konceptuar në formë të atill që publiku të shohi, të preki, por mbi të gjitha të rrugtoj në një formë bardhezi. Tuneli në fakt në vetvete është një lloj ankthi dhe unë kam dashur që nëpërmjet titullit Errësirë gjatë verës në fakt, pra janë disa elementë të cilët kanë pjekur një ekspozitë të kësaj natyre, duke qëndruar buzdetit përballë një errësire, themi, të kuptë, të frikshme. Jam munduar që ta zbërthej atë qoftë në aspektin filozofik se çfarë nuk kupton dhe çfarë është errësira në vetvete, pra një qasje, por mbi të gjitha dhe çfarë ajo ka përfaqësuar për ne si kom, për ne si shoqëri para viteve 90. A mund t'i komentojmë këto foto që përshojmë në ekran, Regjina, në mund t'i shojmë edhe të mëda? Mbajmë do me pauzë, po. Këto janë pjesë të ekspozitës të ne, në instalacione. Të cilat bëjmë pjesë të ekspozita Errësirë, apo janë të... Po, këto janë okay, pamje në fakt... Ekskluzive, absolutisht. Shumë faleminderit. Sepse vërtet është e pa parë ende, pra e pa përruruar ende. Si po besoj janë vetëm copëza sa për të marrë ndoshta një aromë nga kjo. Vetëm copëza pasi është ka qenë në proces të instalimit të gjithë ekspozitës. Është një ndërthurje midis fotografisë dhe instalacionit, e mbajtur e tëra në të bardhëzi, përveç një fotografie të fundit, e cila në fakt është përballë në hyrje të këtij tuneli, por që në hierarkinë të gjithë rrugtimit brenda ekspozitës që ndron në fundit. Pra ajo që mbyll ekspozitën dhe është e vetme me ngjyra. Pra dalja në dritë, dalja nga tuneli. Po, dalja nga tuneli, në fakt me ngjyra. Me ngjyra, pasi e kam menduar që i gjithë rrugtimi 45 vjeçar i lidhur padyshim në in personam, por identifikuar edhe nga shumë të tjerë. Rrugton në historia e familjes, por është historia e shumë familjeve. E shumë të tjerëve, pra mund të jetë e identifikueshme, por është dhe universale. Pra mesazhi i kësaj ekspozite është universal, nuk ka të bëjë detyrimisht dhe domosdoshmërisht me emra të caktuar apo me emra të përveçëm. Më lejon edhe më një pyetje sepse doja ta edhe më hyra thellë në këtë botë, nuk e di pse më përfshiu. Nuk kam histori të ngjashme, por më përfshiu shumë ndoshta edhe nga tregimet që kam pas nga gjyshrit, nga prindrit në lidhje me këto situata. Po si ulesh në tavolinë dhe koncepton një shfaqje të tillë, sepse është sigurt të jetë një shfaqje. Si çfarë shkruan, cilat janë mendimet e para, si e koncepton, ku e gjen frymëzimin për të krijuar një instalacion ose një tjetër?
Shiko, unë e ceka pak më sipër që të qëndruarit për balë detit, për balë njërësire kaq të frikshme, për fat, detin tashmë ne shqiptarët e shojmë si një pik atraktive, relaksuse, për të kaluar pushimet verore. Por mos harrojmë që para pak vitesh ka qenë jo në këtë vështrim, pra ne shikonim detin si një lloj trampolini për të kaluar përtej, për të prekur, themi, rivjerën italiane, për ta parë atë si një lloj shpresë. Ndaj dhe ekspozita vjen në këtë formë, duke theksuar padyshim atë çfarë kemi përjetuar, por edhe nëpërmjet kësaj foto që është e shfaqur në ekran, që është vajza ime e vogël me këto petalet e luleve e konceptuar në formën e një natyre të ringjallur, të një diçkaje e cila risjell një formë shpresë që edhe ne do të kemi një të ardhme, por edhe ne do të kemi një mënyrë për t'u shprehur në formë të lirë. Në fakt, ekspozita vjen e konceptuar dhe piqet në kohë, nuk është një gjë që bëhet sot për sot, në tavolinë, padyshim. Kam gati pothuajse 7-8 muaj të mira që punoj sipër, shkruaj, qëndroj në heshtje, e braktis për një farë kohë, i rikthehem përsëri për të parë dhe për të prekur në mënyrë më të mirë të mundshme ato elemente të cilët përfaqësojnë pikërisht ato çfarë unë do doja të shpreha. Pasi është e vështirë të përkthesh mendimin në një imazh estetik sikundër është ekspozita në vetvete. Janë fotografi në bardhësi sikundër e thash, por dhe instalacioni që themi shtrit në të gjithë gjatësinë e 25 metra të bodrumit, të këtij tuneli atomik, të këtij tuneli ku dikur thureshin fatet e njerëzve, pra aty ku të gjithë ne ishim të përgjuar. Kështu që ka një simbolik tepër të veçantë. Ndaj them që është një ekspozitë shumë aktuale. Edhe aktuale për aq kohë sa bërthamorja është në kryefjalë në çdo tematik sot në lidhje me luftën, përgjimet po ashtu janë po prapa aktuale. Absolutisht, në fakt kur kam nisur ta mendoj këtë ekspozitë, nuk ka qenë lufta në Ukrainë. Por ja që edhe ju, themi, e preket dhe e përthitët këtë lloj emocioni, kështu që është më aktuale se kur. Instalacioni është i ndërtuar me kanotiere të bardha. Unë e kam marrë si simbolik të një veshje e cila është shumë intime për trupin e njeriut, që ndronë në ngjitur me mishin tonë, dhe kështu që dhe aso kohë edhe ekzekutimet bëshin të tila. Pra, kanotiere si një simbolik e një të shkuar e të dhimshme, por edhe si një formë për të dialoguar me publikun i cili rrugton dhe futet gjerpëron brënda të instalacioni dhe papritur, në apsira brënda këtyre kanotiereve, gjenë foto, gjenë imazhe të fëmijëve, të cilët janë dhe vinë në formën e një vegimi, që ndoshta u konceptuan dikur, por nuk mbritën asnjëherë në dritë. Pra është një lloj lufte dhe loje, midis dritës dhe errësirës, dhe në fakt ku ka më bukur dhe më mirë se sa ky tunel mund ta përcillte këtë mesazh. Je kujdesur vetë për këtë ekspozitë veçantë apo ke patur një kurator i cili të ka shoqëruar, si ka qenë procesi i punës nga ai momenti që u përfundua gjithçka në letër apo në mendjen tënde deri tek momenti që u përfundua gjithçka pastaj në praktikë në realitet? Jo, në fakt ekspozita ka një kurator, është Etleva Demollari, është drejtoresha aktuale e muzeut. Në fakt do doja edhe këtu që ta theksoja është më tepër një bashkëpunim artistik se sa një epror dhe një artist i cili vjen nga jashtë. Kjo është krejt jashtë natyrës të kësaj ekspozite. Jemi ulur për të pjekur një mendim dhe doljëm në një imazh estetik që është ekspozita ku pak nga pak kemi pjekur dhe padyshim dhe kemi hequr gjëra që ndoshta nuk shkonin, pra nuk qëndronin në aspektin estetik, filozofik të gjës, pasi ekspozitat nuk janë thjesht një produkt të disa imazheve të vendosura diku, të paktën në këtë vështrim e shikoj unë. Nuk ka recetë për këtë gjë, por të paktën atë çfarë unë krijoj, do duhet padyshim të përcjellë një mesazh të fortë, të komunikoj me publikun, ta përfshij atë dhe në mos të gjithë një fash e moshës të gjithë vetveten dhe unë mendoj që një ekspozit si kjo që është e titulluar Errësirë jo vetëm që ka lojën pra dritë, hije, e keqja e mira, e bukra dhe e shumtuara, mungesa e fjalës, por dhe fjalët e tepërta vinë dhe gërshetojnë bukur në përmjet instalacionit dhe këtyre fotografive në bardhëzi. Unë doja dhe të pyesja nëse më lejon duke futur pak të këpërëndësia e artistit,
Sa kotë është dash që ta përshkroje këtë 25 metrësh pa emocione më, nëse ka ndodhur? Jo, unë aktualisht edhe deri dje vonë kam vendosur gjëra, pra jam munduar që ta pasuroj, madje dhe pas si të largohem nga ju, do të shkoj përsëri, sepse është e çuditshme, Arion, që artisti kur krijon një diçka, sigurisht për të është më e bukra, por kjo do mbetet ta vlerësoj publiku. Nëse ky mendim kam mbritur apo është materializuar sikundër ai vërtet artisti, pra në rastin konkret un kam dashur ta shpreh, por emocionet janë shumë të ndryshme dhe ti ke lënë një copë të shpirtit aty brenda, pavarësisht se diferenca e temperaturave midis tunelit dhe jashtë atmosferike, pra kjo lloj ndryshimi ndikon kjo edhe te emocioni, ëh. Është i ndjeshëm dhe vërtet krijon një emocion pasi në hyrje të tunelit un kam vendosur një vepër që është pupile, pra irisi i syrit. Syri që shikonte, por nuk fliste. Ai që vështronte gjithçka, por qëndronte gjithmonë heshtje. Dhe publiku ftohet pra të shohë dhe të preki nga afër pikërisht këtë emocion që un kam përjetuar, por dhe kam dashur ta përcjell tek të tjerë dhe duke komunikuar nëpërmjet kësaj ekspozite. Kur ftohet publiku, që do thotë kur do të jetë ekspozita e çelur për publikun dhe sa ditë do të qëndrojë çelur për ta? Ekspozita do të përurohet sot në Muzeun Kombëtar të Përgjimeve të Sigurimit të Shtetit, shtëpi me gjethe sikundër njihet gjërsisht, e cila ndodhet përballë katedrales ortodokse. Do të përurohet në orën 18, pra në orën 6 pasdites. Do të qëndroj plot një muaj hap, deri në 17 qershor. Do doja që kjo ekspozit vërtet të shihej nga të gjithë. Në këtë rast edhe nga turistët, sepse nëse ne qëndroj shumë një muaj të preket, hapur, po... Pa dyshim, në fakt, turistët e parë kanë marrë atë impresionin e parë, të ndërsjell, pa dyshim, ato sa ekspozitës, por dhe unë ndaj tyre. Më vjen mirë që deri diku, pavarësisht se janë të huaj, nuk e kanë jetuar atë periudhë, nuk e kanë... Parin të perceptojnë në përmjet vepres. Por kanë arritur të perceptojnë, sepse ekspozita në pamjet parë të jep një ankth, pa dyshim, sepse vetë e përsëris tuneli është i atill, ndryqimi nuk është aji që ne mendojmë, apo që ndodhë gjithmonë në hapsirat muzeore të mirë filta, pasi kjo është një improvizim, kjo është një përshtatje, dhe pse jo, kemi dashur që edhe këtë hapësirë, që dikur ishte për të spionuar, për të... Do është ta vendosur edhe për fatet e disave? Për fatet e pjesës më të madhe, do thojë, të shqiptarve, që është pjesë dhe trashëgimisë komuniste të Shqipërisë, dhe duhen vlerësuar si të tila, pavarësisht se çfarë ndodhi në atë periudhë, është një vlerë e shtuar dhe duhet kthehet dhe të njihet si e tillë. Ndaj, ka që një motiv më tepër për ta këthyër këtë hapsir, pikërisht në një hapsir muzeore, pa varësit se nuk është një hapsir e mirë fill, por që pse jo, në të armë mund të ofroj shumë më shumë se sa kjo ekspozit. Mund të zhvendosej kjo ekspozit edhe në përlokacionet të tjera? Do të kishte sens ose do të kishte mundësi dhe një publik ndoshta që nuk ka kohën fizike për të ardhur për të aparatikuar, është, domethënë, e ka potencialin për të zhvendosur diku tjetër? Absolutisht që po, pasi ekspozita ruhet shumë e thjeshtë, nuk ka lukse, në thonjëza, të cilat të donin një logjistik të caktuar. Kemi një hapësirë shumë të bukur në fakt që kemi përgatitur në verën e shkuar në Shëngjin. Në Shëngjin, po e mbajmë në tuneli Shëngjin. Kemi diskutuar dhe padyshim që është kthyer dhe ajo në një hapësirë shumë të këndshme të artit bashkëkohor. Në një alternative mirë ku mund të... Ku mund të... Realizohet. Exact, ku kjo ekspozit mund të materializohet dhe mund të vendoset, sigurisht në një loj kompozimi tjetër, pa dyshim, sepse të tilat janë hapsirët, por që qëndronë shumë bukur, pa dyshim. Nuk e di përse, unë për imaginoja dhe në Vlorë, në ishtë të pinë oficerave për shumëll, që ka këto ambjendet e ngushta në Vlorë, janë të dhomat e vogla, dhe me thënë, mendoj që mund të përshtatet. Jo, në fakt, kjo ekspozit, jo domosdoshmërisht, do duhet që të ekspozohet edhe në qytete tjera si pjesë e tuneleve apo hapësirave të themit ndeshme, të bëra aso kohë nga regjimi komunist për një sulm të mundshëm atomik, që nuk erdhi asnjëherë, dhe për fat që nuk erdhi asnjëherë. Por mund të jenë të gjitha ato hapësira të cilat dikur ka qenë pjesë e pushtetit, sikundër dhe ti e përmendë. Kështu që shumë bukur do të ishte, padyshim, dhe çdo qytet mund të rrëfente historinë e tij dhe mund të përjetonte
të njëjtat emocione ndoshta si dikur. Olsen, ka patur dikush mundësinë që ta vizitoj këtë ekspozitë përpara se sa të çelë ndoshta për publikun? E plotë ende jo, se mundoj të thotë. Jo, absolutisht. Ndoshta familjarët e tu ose jo, ende askush, pasi në fakt ekspozita do duhet që të ruani një lloj intimiteti para hapjes, pasi të gjitha elementët bëjnë atë magjinë vet dhe nëse do donim që të ruanim këtë lloj sharmi apo këtë lloj kureshtje ndaj ekspozitës, mirë do të ishte që të mos të shihej nga askush, por të gjendet publiku përpara një befasie që po vajzës i ke thënë që ja ke marr foton, ja ke vendosur në. Po po, patjetër, shiko, vajza ime është e vogël për të krijuar një ekspozitë apo për ta konceptuar një ekspozitë, por është një pikë frymëzimi e jashtëzakonshme pasi unë jam prind dhe jam i disë dy brezave, pra brezit të prindrëve të mi, të cilë kanë qënë krye put pjesë e këti rëfimi, dhe vajzës timi që është brezi i sardmes. Dhe në çdo moment më ka pyetur se si po shkonte përgatitja e ekspozitës. Par moshe ka vajza? Vajza bën 6 vjeç me 29 korrik të këti viti. E kupton paka shumë artin tënd? E kupton pasi shiko, ose ai përfshin ti ndoshta. Po jo, tematikat që diskutojmë. Ajo vet përfshihet për një arsye sepse besoj e ka një thirrje të brendshme. Nuk kam dashur asnjëherë. E ka trashëguar. Po besoj, nuk e kam ingranuar në asnjë moment dhe nuk e kam shtyr në asnjë moment që të bëhet artiste apo të merret me pikturën. Ajo vetë pëlqen. Veti afrohet gjërave që unë bëj dhe mundohet pse jo të krijoj dhe ajo ato imazhet e saj të para. Habitati ku rritet fëmia është shumë i rëndësishëm, pa dyshim që kjo thirrje e brendshme është stimulohet edhe më shumë kur sheh baban që është duke bërë vepra arti. Mendoj që po dhe këtë foton e kemi bërë pak muaj më përpara. Është foto apo është një pikturë sa? Jo, është një foto, është një foto, është një foto në fakt një body painting, sepse është e pikturuar vajza. E pra, se dhe mua ndjesin e pikturës. Po, është e pikturuar në pikturë. Dhe më pas kam gjitur petalet në portretin e saj, pra është i formën e një ndërveprim. A, pra petalet nuk janë ekstra të vendosur? Ja, ato janë ekstra. Dhe më pas kam bërë foton, për cilën, themi, është imazhi konkret. Dhe çfarë tha se ta ndërpreva diskutimin, ajo ishte përfshirë? Është shumë e përfshirë dhe shumë e lumtur që në këtë ekspozitë është e vetmja që është me ngjyra dhe që i duken këto petalet e bukura të tulipanit, të ngjitur në portretin e saj. Një pamje orientale, vajza. I ke shpjeguar diçka në lidhje me shumë e bukur, është shumë e bukur. Jam munduar t'ja theshtoj mesazhin e kësaj ekspozite, për ta përshtatur sigurisht me moshën që ajo ka, pasi unë vetë kam kuptuar shumë vonë se ç'do të thonte regjimi komunist para viteve 90, më e mend fëmijë ku në qendër kulturore të qytetit, themi, anashkalohesha, dhe nuk e kuptoja. Kështu që pyesja prindit që pse ndodhi një gjë e tillë dhe i mëm thoshte që do ta kuptosh kur të rritesh. Është një moment delikat, por që mirë të flasim. Si fëmi ka lënë një lloj gjurme, më sa duk. Ka lënë një lloj gjurme, por e kam kapërcyer në mënyrë të përsosur, pasi unë gjithmonë them që unë lirinë e kam fituar me shkollimin tim. Pra, të qenurit të shkolluar, mbi të gjitha jashtë, më ka dhënë një lloj lirie të menduarit, në qasje me të tjerët, në përballje me të tjerët, në diskutime të kësaj natyre dhe mirë është të diskutohet, nuk bëj me faj askënd, pasi të tilla kanë qenë kushtet dhe unë personalisht për fat nuk e kam jetuar, sepse kam qenë shumë i vogël. Por sigurisht gjurmë kanë lënë më tepër tek prindrit dhe është bukur që kjo gjë të materializohet në një ekspozitë të kësaj natyre ku nuk cënohet askush, përkundrazi, thjesht vjen në formën e një vepre artistike. Më lejoni pyetje? Po, vazhdo. Vetëm ta përfundoj, me kë pret më shumë emocion në këtë ekspozitë? Se ti tregove që është ndoshta edhe pak një lloj historie familjes, një lloj historie shumë familjeve. Për kë person ndoshta të ndin të afërt je më i emocionuar që të vinë në këtë ekspozitë? Po tani, ajo është e nënkuptuar që prindrit i matë, sidomos, është i pari që do ta e ka mirëpritur absolutisht,
dhe ka qenë kureshtar gjatë kësaj periudhe të përgatitjes, të shkruarit dhe të vendosurit, pra të instalimit të vetë ekspozitës. Pra e ke ndarë me të komë par idene? E kam ndarë në aqë sa vërtet do duaj, pasi përfshiet stepërmi dhe është emocion, pra është një ekspozit krejtë e veçan nga ato që farë unë kam bërë deri më tani. Nëse unë kam folur për mesazh universale dhe për gjëra, themi që nuk më preknin, drejt për drejt, kjo është një ekspozit shumë ndjerë, e cila thash, vjen e thishtuar, vjen e kompozuar midis vetëm dy teknikave, fotografisë dhe instalacionit, por që brënda një apsirit të kësaj natyre, sigurisht që merë një tjetër kuptim. Dhe më pikërisht e kapsira, kështë të shirë të shëndroja, doja të këthesha pak dhe publiku, a i ndoshta publik i pavëmëndshëm, i cili ama si do të hy në këtë ekspozit, do të hy me një ko, me një temporitëm të caktuar, pra do të hy njerë njëri, do të kaloj një periudhë kohore të ty i dyti, si e ke konceptuar, sepse dhe vrulli dhe rëmuja në një ambient konceptual, mendoj që do të kryon të kaos. E vërtet, mjedisi i tunelit nuk është shumë i madhë, pasi mendojmë që janë nga to tunelet cilat ishin për të strehuar dhe jo për të qëndruar për një kohë gjatë. Sigurisht, hyrje do tjetë në tunel uroj e kontroluar nga vetë të tëftuarit, pakton për natën e sotme, për përurimin, pasi ditët në vijim do tjetë shumë më e letë për qene atil. Për njërë sytë vetme, jo vetëm përse përket sigurisht kaosit që mund kryot nga një dyndje, por mbi gjitha për të përjetuar. Exakt. Pra të qëndruarit dhe të medituarit brënda kësaj apsire, bën që edhe mesajit për cilët më mirë, përftohet më mirë, dhe dalja nga ekspozita, pse jo, këtë lën një gjurëm reflektuse për të gjithë dhe mbi të gjithë. Stresi më i madh ndoshta për një artist, kur qel një ekspozit është deri në momentin e qeljes e ekspozitës, pastaj ekspozita vazhdojnë vetë për gjatë muajt ku do të kenë mundësin shumë që ta vizitojnë. Thënë këtë, e ke konceptuar tani më se cili do tjetë hapi ju t'i radhës, ndoshta ekspozita jo t'i radhës, ke filluar të mendosh për diçka tjetër, sepse thuaj se le temi kjo proces, po mbyllet me sukses. Dhe miqësisht ta them, në një gëzim kemi? Qiko, kemi kaluar nga djeshta të gdimri, mersi. Ekspozita vërtet vjen me një mesaj shumë të fort, por realisht është një gëzim. Në vetë vete, të kryurit një vepër arti, nuk ka artë pa patur një dhimbje. Kisha për humor, në sensin që... Jo, pa dyshim, pa dyshim. Diçka me ngjyrë, diçka... Shiko, me të kuptova, unë pranvera vjen fund tunelit, kështu që me ngjyrat e fotos së fundit. Të fotos së fundit, por për pos ekspozitës e rësirë, vjeshta dhe pragu i dimrit vjen me dy ekspozitës shumë të rëndësishme, cilat temi jam duke punuar. Njëra do të vi në Tiran, që është një bashkëpunimi disa Austrisë dhe Shqipërisë, dhe përqim vjetorin e marrëdhënieve diplomatike, dhe ekspozita tjetër do tjetë në Shkodër. Kështu që edhe këto janë të thëna për herë të parë. Por ju mi peshkoni gjëra, dhe unë edhe se vendosit të mos t'i them, kam një lojë këshu supersticioni, kam kryuar në Shqipëri, faktikishtë, sepse vetë shoqëria dhe realiteti tu të bën këto lojë, nuk jam fort. Të nesil mirë, ka një gjithë mirë. Uroj shumë, sepse, shiko, këthetrat janë nga gjitha anët dhe jam bërë supersticioz, pra nuk duhet i them gjërat para se të ndodhin ato, por e përsëris ju i peshkoni dhe i bëni kaq bukur sa që vjen dhe natyrshëm për t'i thënë. Energjia ka rëndësi, kështu që energji të mirë. Pra ato dhe janë ekspozita shumë të bukura. Do janë plot gjyra. Me siguri që nga gjyrat të bukura presim gjithmonë nga ty, Olsen, ashtu sikurse do të jetë edhe ekspozita e cila çelët mbrëmjen e sotme, data 18 maj në orën 18:00, në orën 18:00 mund të shkoni edhe ta shihni të gjithë ju, sepse besoj do të jetë i hapur për gjithë. Absolutisht, madje do duhet që edhe të përfitojmë, pasi sot është dita ndërkombëtare e muzeve, 18 maj, muzeu është falas, në vetë vete, si muze, por edhe ekspozita në të gjithë shtrirën e saj kohore do tjetë falas. Kështu që kush dëshiron të shohin dhe të shohin,
është i mos i mirëpritur. Për gjithë ata që ndoshta e kanë pak të paqartë, është aty si destinacion në fund të rrugës Myslymshyri te kryqëzimi me Tajvanin. Ndiku ka ajo zona, mund ta kërkoni edhe ta gjeni me lehtësi, po të pyesni pak dhe mund të shihoni ekspozitën Ersier. Shumë faleminderit, ishte vërtet një kënaqësi të ndanim gati një gjysor së bashku për diskutuar për artin. Nuk do të jetë takimi i fundit, pa dyshim, sepse kemi dy ekspozita të tjera shtator dhe më tej, kështu që... Do vjesh dhe ndimë, kështu që me siguri do ta kemi për sëri Olsenin, i cili sikur se Arioni e prezentoj që në fillim është një mik tani më i programit tonë. Të falenderojmë shumë falenderit. Që pikërish ditën e ekspozitës gjithë e kohën të vish në program. Unë ju falenderoj shumë, jo, shiko, unë kam thënë gjithmonë, hapsirat mediatike janë të jashtëzakonshme, pasi është mënyra më e mirë për të komunikuar me masën, pasi ti mund të bësh gjëra shumë të bukura, por ato mbeten brenda një suaze të caktuar, nuk mbrin tek publiku, por arti bëhet për të mbritur tek publiku. Nëse unë do bëj një ekspozitë për ta parë vetë, kjo nuk do të kishte as pak kuptim, pasi mund ta bëja tek dhoma e shtëpisë time, tek korridori i shtëpisë time dhe ja ku bë, pra ja ku realizua. Por nuk është ky qëllimi, qëllimi është shumë më i madh, shumë më i gjerë. Dhe ju falenderoj shumë për hapësirën, për bashkëbisedimin elitar si gjithmonë që bëjmë bashkë rreth artit dhe kulturës, dhe për më tepër për ekspozitën Ersier që u mundova ta shtjelloja në atë themi më të mirë. Erdhi jashtëzakonisht shumë bukur. Faleminderit për emocionet që na përcollën në këto orë të para të mëngjesit dhe mezi po presim të shohim tani ekspozitën në orën 18 dhe një herë mbrëmjen e sotme dhe një muaj pastaj do të keni mundësi ata që nuk do të arrin dot ta shohin sot, një muaj do të jetë një ekspozitë e hapur për të gjithë. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit. Në këtë moment do ta shumë shkëputemi për pak muzikë, me siguri do të ketë edhe reklama për të rikthyer pas pak në studio.